Ju e dini që Ministria për Punë dhe Miqenie Sociale mbulon shumë kategori dhe kryesisht mbulon ato kategori më të ndihshme dhe më të prekura në shoqërinë tonë. Por, kjo qeveri ka dëshmuar që nga fillimi se nuk e trajton seriozisht sepse emërimi një njeriu në dy pozicione aq të rëndësishme, njëra ministër për Punë dhe Miqenie Sociale dhe tjera zëdhënës i qeverisë flet për faktin që një njeri nuk ka mundësi ato t'i kryej të dyja në mënyrën e duhur. Sepse vetëm për pushtimin, si ministër i një ministrie në, ku në shumë shtete binë qeverit për shkak shkeljeve dhe mos angazhimit në atë ministri të regon faktin e jo seriozitetit dhe kësaj qeverie dhe në qasin e këtyre temave. Jo rastisht sot të informoj në një mediume në mëngjes dhe gjova që është rritur dukshëm interesimi të rinjve që ta mësojnë gjuhën italiane. Dhe si duket e rinia duke mos pasur lidhje me klanin kënto i cili aktualisht i bën politikat e punësimit, do shta ka mendu që njohja e gjuhës italiane i afron pak me këtë klan dhe në momenti kër ata pysin a është i joni, do shta do të mundin të identifikohesh me klanin kënto. Sepse fatkeqësisht politikat vërtet e punësimit bëhen nga një grupi njerëzve, ku në postet më të rëndësishme normal e mërojnë fillimisht njerëz më të besueshëm dhe pastaj ata vendosin për gjitha punësime tjera, prandaj një ushtri e rinjve që çdo vit përfundojnë studime, jo vetëm në Kosovë, por dhe jashtë Kosovës, ekspert që faktikisht mund të punojnë kudo në botë, janë pa punë, sepse aty janë sot të angazhuar njerëz që pothuajse nuk dinë flasin një gjuhën, nuk janë eksperta dhe pare nuk konkurojnë për ato pozicione, por janë të nevojshëm aty. Çka po bën kjo qeveri për kategoritë sociale? Kategoritë më të diskriminume në shoqërinë janë fëmijët, gratë dhe pleqë. Dhe këto kategori janë normal pensionistët, fëmijët në veçanti ata me aftësi kufizume, dhe gratë lehona, gratë shkallëzana, nëna të reja dhe fëmijët e tyre. Gjithë kur duhet të bëhen shkurtime, dhe kur në presionin e grupacioneve të ndryshme duhet të gjinde në disa mjete financiare, kjo qeveri bën shkurtime aty ku është më së ndihshmi, te ato kategori që nuk janë as fuqishme ta përcjellin zërin e saj në shoqëri. Do të fillojmë me ligjin e praktikisht me ligjin e punës dhe nenin 49 që është për lehona, ku prap po mendohet që të bën shkurtime në dëm të jo vetëm të gruas, sepse gruaja shumë shpejt e merr veten dhe mund t'i kthehet punës, por do të bëhet dëm i fëmijës dhe nishqenjës së saj. Ky shtet duhet ta merr përgjegjësinë, ta mbulojë atë, dhe jo vetëm në pjesë tani, por normal që pjesën më të madhe dhe ato 100% 6 milionën e parë duhet ta mbulojë shteti. Ne e dimë që bizneset vazhdimisht ankohen se kjo është problem për ta. Në një klimë që dominon në Kosovë dhe veçanti në sektorin privat që nuk ka siguri pare në punë, ku kontratat ose janë shumë të shkurtra ose punëtor punon fare pa kontrata, ku vendi punës brenda ditës mund të humbet pa kushtar paralajmërimi, vetëm varet nga pronari i biznesit, ku nuk ka orar të caktuar të punës deri në 60 orë punohet, nuk ka pothuajse ditë pushimi edhe nëse jon ditë pushimi kryesisht janë pa pagesë, apo nuk respektohet ligji punës prej 21 ditë pushim, po deri në 10 ditë është maksimumi, dhe punëtorët nuk kanë punë, se ju e dini që oferta e vogël e pa mundëson që dikush të angritë zërin, sepse shumë letë e punë. Tri, një tre këndsh në shoqëri është i cili i mbron drejtat e atyre që atakohen nga qeveri, janë normal opozita, shoqëria civile dhe sindikatat. Mirë po, ne e dim që sindikatat e ne e vetëm simbolikisht dhe qëka e duke bëdë, ndërsa dësë të këja pëthuaj se pare. Dhe në një situatë të tirë, jo vetëm se punëtorët në sektorin publik, shërbys civil dhe punëtorët tjerë, po edhe ata veçanti në sektorin privat në plotësisht të pambrojtur. Sepse në fakt puna e sindikatës nuk është që t'i shëtit punëtorë, po të angazhoj avokat një zyrtar ligjor të ndryshëm në mbrojtjen e drejtave kundërshtuara. Ju e dini që qeveria edhe shumë institucione nuk e respektojnë atë këshillin e pavarur mbi këshillin, po thuaj se as vendimet e gjykatave kur ndonjë punëtor ankohet për shkeljet e drejtave dhe është larguar nga puna dhe pastaj nuk respektojnë ajo që të rikthehet në punën e vet. Çështja tjetër është asistenca sociale. Ju e dini në cilën shkallë është vartësia dhe pakundësia në vend, është e qartë që shumë familje kanë nevojë për asistencë sociale.
Po da ka në më diskriminushë një familje me një person të aftër punë, cili nuk ka të gjejë punë, dhe përsa fëmija i vetë i ngush 50 i ndërtyrë një ma sociale. Dhe me thonë, kjo është një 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 më diskriminushë që mund të bëjë në shtetin tonë. Po ashtu edhe fëmijet me asit e kufizume, të cilet e kanë një asistencë, ata që 100% kanë asit, pa asit, mbulohen me një shumë për 100 eurove. Mirë po në moshën të një veçare, ata ju ndërprirë kjo asistencë të kalim në 75 euro. Edhe kjo është një diskriminim tjetër që bëtë në shëshërin tonë. Në kohën ku rritë në goja, ata atër e bëtë shkurtimi i ndihme. Një familje me një fëmijë me nevoja dhe që ata ka shumë nevojë për mbështetje. Në një situatë në shtetin tonë, ku nuk keni sigurim shëndetësor, vetëm mund të paramendoni çfarë shpenzime ka një familje me një fëmijë me nevoja të veçanta, përveç shpenzimeve tjera, sepse normal që ne dëshirojmë që ai fëmijë të risocializohet, të shkojë në shkollë, ta vijë jetën në rregull, pa e ka pikë të parë shëndetin e cenon. Dhe kur ky shtet nuk i ofron asgjë, ai fëmijë normal që do të mbetet në shtëpi dhe i vetëm i lanë familjes së vetë në të kujdesin e familjes. Ashtu, kjo qeveri ka arritur shumë programe, shumë strategji, e ka edhe plani zhvillimor 2006-2021. Nëse vazhdon që si deri tani dhe shtyr nga BE-ja, se normal edhe gjitha marrëveshjet me Bashkinë Evropiane i kurzojnë në respektimin e drejtave, sidomos të atyre që më të cenushën, nëse vazhdojnë kështu gjithë ato strategji dhe plane të të mbesin vetëm në letër. Sepse ne beshojmë që gjithë një kur duhet të kërkohet një alokim i njëtë e shtetë aty njëret nga ata që se që ka që nuk kanë mundësi të luftojnë për drejtat e vetë. Ne e dim që edhe kjo që ka kemi pa ditë vetë fundit që ka ndodhë dhe me qështjen e veteranëve, do me thonë që vidia është shtyrë nga presioni që ti gjithë disa njëtë dhe si duke ka vendosë që të merë prej pensionistëve, prej pensionit basë, prej gjithë atyre qytetarëve që aktualisht nuk gjinde në Kosovë, por të cilët normal shumisa dhe pjesa dërmuse tyre nuk jo ndarbu me dëshirë nga vendit, por nga regjimi i një shëriqit dhe shumë ashtu tjera materiale, sot do të pirohen, do të gjithë një drejt e fituar pastaj mohohet. Ne jemi dëshmitar që në shëqërin tonë nuk ka interesim të madhë për qëtë kur kvite për shëndetësi i për mirëqenje. Ndërsa opinioni publiku trajtojnë tema tjera, si që demarkacioni, zajnica, plasin dhe kërkojnë të trajtojnë këto tema. Mirë për gjithë një pimë në një kundërshtim, në një mos interesim për trajtim